Ndaluet një nga autorët e dyshuar të atentatit më armë zjarin një dit më par në hotel Voloreka në Tushemisht të Pogradecit, në pranga ka përfunduar Mari Glen Topuzi, 34 vjeq, një emër i njërë për drejtsin pasi më herët, ka qeni dënuar për vebërn penale shkatrimi pronës me zjarë, dërko që u shpallën në kërkim tre bashkëpunëtorët e ti, ka qenë një konflikt me pronari në hotelit, jetë mirë mund shlari dhe djalin e ti që kanë prodhuar ty atentate brënda 7 ditve, një më një gusht dhe tjetërin orët e para të mëngjesit të sështunës. Tre personat e shpadhur në kërkim të identifikuar nga sekuestrimi i kamrave të siguris janë Ilirian Berberi, 52 vjeq banuas në Tiran, Merard Berberi 34 vjeq dhe një 28 vjeqar me inicialet bësë të dy banuas në Pogradec, dhe tyre rëndojnë akuzat për tre vebra penale, kanosja, shkatrimi pronus me mjetet të tjera, prishje e qëtsis publike, armbajtje paleje, kras në dalimit të një prej autorve të dyshuar, policia njofton se në e provus materiale janë sekuestruar një motor, dy skafandra, si edhe municione luftarake që u përdorën nga autorët të ngjarje. Fatmirësisht, në dy sulme me armë në Hotel Volorega në Pogradec nuk u regjistruan dëmë në njerëz, por vetëm dëmë të mëdha materiale. Në sulmin e organizuar në orët e para të mëngjesit të së shtunës, autorët qëlluan me 100 plumba në drejtim të Hotel Voloregës në Tushemisht, ku nga shtëna dëmtuan 6 makina luksoze të parkuar në këtë hotel, ndërsa me 24 plumba u qëlluan makina e pronarit, i Mushllari, i cili pas njarjes deklaroj se shënjestrë në këta atentat ka qënë djali ti pasi bëshëria e plumbave u lëshua në drejtim të dhomës ku qëndron dhe i biri.